Sim, pra këtu ishin tok fjalshi më kryesori një reagimi të gjatë zotrit Abdigjiku që bën thirrje që të respektohet gjithçka dhe në tetor në datën kur janë të caktuara zgjedhjet të mbahen, pra po e shohim edhe në LED në ekran këtu reagimin e plot. Cili është mendimi juaj rreth këtij diskutimi duke i parë edhe situatën aktuale me pandemi? Padyshim që situata me pandeminë është jashtëzakonisht e rëndë, por dështimi një qeverie për të menaxhuar pandeminë nuk mund dhe nuk duhet të mbulohet duke shpikur tema të cilat as që duhet të diskutohen, siç është tema e shtyrjes së zgjedhjeve. Pra është një temë e shpikur me qëllim që të largohet vëmendja e publikut nga keq menaxhimi pandemisë dhe dështimi total i një qeverie e cila ka braktisur popullin e Kosovës në momentin më të rëndë të ballafaqimit me pandeminë. Natyrisht që Lidhja Demokratike e Kosovës angazhohet dhe të jap gjithë kontributin e vetë, sikur deri më tani, për menaxhim sa më të mirë të kësaj pandemie, duke dhënë këshilla, duke ofruar ekspertizë e duke ofruar edhe njerëzit e saj për qëllim të menaxhimit të pandemisë, duke parë